السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duke lehtësuar apo duke dëgjuar ngjarjet e sahabëve të Mesihut të premtuar alayhis salam, në shfaqen qiltërsia e tyre, dëshira dhe përpjekjet e tyre për gjetjen e së vërtetës, gatishmëria e tyre për të sakrifikuar jetën dhe pasurinë për këtë qëllim, dhe dashuria dhe besnikëria e tyre ndaj Mesihut të premtuar alayhis salam. Pra, këta ishin të mëvonshmit, të cilët ju bashkuan të parëve përmes dashurisë, besnikërisë dhe përkushtimit të tyre. Secili prej tyre kishte stilin e veçantë, të afërmit, pasardhësit dhe bashkëkohësit e tyre kanë përfituar nga sjellja, morali dhe karakteri i tyre. Vetë Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu ishte një prej sahabëve të Mesihut të premtuar alayhis salam dhe kishte lidhje personale me pothuajse të gjithë sahabët e Mesihut të premtuar alayhis salam. Ngjarjet e të cilëve ai ka rrëfyer shpesh në ligjërata dhe hutbet e tij. Kur ai u referohet atyre figurave të ndritshme dhe nxjerr mësime të vyeshme nga jeta e tyre, ato lën përshtypje të thella. Nganjëherë ne interesohemi vetëm për një aspekt të asaj ngjarjeje, ndërsa kur reflektojmë me vëmendje, na dalin disa dukuri të tjera. Pra, e njëjta ngjarje bëhet këshill në këndvështrime të ndryshme. Për shembull, ngjarjen e antarësimit të Molvi Burhanuddin Sahibit të qytetit Gjehlem e ka rrëfyer Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu në mënyrën e vet. Ai thot se ngjarja e pranimit të xhamatit nga Molvi Burhanuddin Sahibi të Gjehlemit nuk është më pak se një anekdot. Molvi Burhanuddin Sahibi rëfen se kur erdha në Kadian për herë të parë për të takuar Mesihun e premtuar alayhis salam, ai gjende në Gurdaspur. Kështu që u nisa me njëherë për në Gurdaspur. Shtëpia në të cilën qëndronte Mesihut e premtuar alayhis salam kishte një baqe anash. I ndjeri Hamid Ali Sahibi bënte roje në derë, kur ju afrova dhe kërkova leje
për të takuar Mesihun e premtuar selam, ai nuk më lejoi. Por unë fshehu razi ju afrova derës dhe hapa ngadalë kur shoh Mesihu premtuar selam shëtiste me nxitim brenda shtëpisë me hapa të shpejt. Huzuri shton se këtë ngjarje e kemi dëgjuar edhe herë të tjera. Moli Saibi thotë se unë me njëherë u ktheva mbrapsht dhe kuptova se ai njeri është i vërtet. Nëse po lëviz me shpejtësi në dhomë, sigurisht ka për të mbritur diku larg. Moli Burhanuddin Sahibi ishte pjesëtari i sektit Selefi. Pra ishte Selefi, ishte paksa e çuditshme që Moli Sahibi të krijonte këtë opinion, sepse në përgjithësi mendohet se Selefit janë njerëz të vrazhd, të thatë dhe fanatik. Pra, shikoni, me që Zoti duhet t'i krijonte atij një mundësi për të njohur të vërtetën, ai nuk mendoi as për argumentet nga Kurani, nga hadithi ose nga dietarët. Selefit janë të vendosur me fanatizëm mbi idenë se çdo lloj komunikimi me Zotin, pra shpallje pas vdekjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, është e ndërprerë. Pastaj kanë edhe këtë koncept dhe se të dërguarit dhe pra të dërguarit e Allahut, pra profetët e Zotit apo evliat nuk kanë asnjë përsim me njerëz të tjerë, sikur ne edhe ata janë njerëz të zakonshëm. Mesihu premtuar selam ka thënë se qenjet e të dërguarve të Allahut i ngjajnë shiut, pra figurat e të dërguarve të Allahut i ngjasojnë shiut, ata janë skajshmërisht të ndritshëm dhe rezatojnë mirësi dhe bekime. Dhe është mizori e madhe nëse ne i konsiderojmë ata si ne. Dashuria dhe besnikëria ndaj të dërguarve apo evlijave i shton besimin njeriut. Megjithatë, qiltërsia e Moli Burhanuddin Sahibit vetëm ecjen e shpejtë të Mesihut të premtuar selam e konsideroi si shenjë e vërtetësisë së tij. Padyshim ishte mëshira e Zotit dhe që e zgjodhi Moli Burhanuddin Sahibin. Ndryshe janë plot njerëz që edhe pse dëgjojnë argumente të shumta dhe dëshmojnë shenja të qarta, por prap nuk binden. Megjithatë, nuk mund të thuhet se të gjithë selefit janë të vrazhd. Mira selefi kanë pranuar vërtetësinë e Mesihut të premtuar selam në Afrikë, pra në kontinentin afrikan. Ata u ndërgjegjësuan për nevojën e vazhdimësisë së shpalljes së Zotit në çdo kohë dhe periudhë, dhe kuptuan se ardhja e të dërguarve të Zotit dhe evlijave është si shi që gjallëron dhe gjelbëron gjithë tokën. Kështu që gjallërimi i lullëzimit shpirtëror lyp vijimsinë e shpalljes hyjnore, pra kërkon komunikimin me Zotin. Pastaj Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu rëfen për sinqeritetin dhe sakrificën e Said Abdurrahman Sahibit të qytetit Medras. Pra është në jug të Indis që sot njihet me emrin Chennai. Ai kishte pranuar, pra Said Abdurrahman Sahibi kishte pranuar xhamatin në kohën e Mesihut të premtuar selam. Ai shquhej për sinqeritetin e tij dhe angazhohej gjithnjë në përhapjen e mesazheve të xhamatit. Mesihu premtuar selam nga shërehe kur tregonte ngjarjen e tij. Madje edhe unë, thot Kalifi II radhiyallahu anhu, thot Kalifi që edhe unë prekem kur kujtoj atë ngjarje dhe bëj lutje për të. Në fillim kishte një gjendje të mirë financiare dhe ai gjithmonë bënte kontribute të majme për nevojat fetare. Çdo muaj mund të dërgonte 300, 400 apo deri në 500 rupi. Pra kishte një vlerë shumë të madhe në atë kohë. Megjithatë, ndodhi ashtu që bëri disa gabime në tregti, pra mori disa vendime të gabuara që ja shkatruan tërësisht tregtin. Shpallja e Mesihut të premtuar selam është pikërisht për të. Dhe fjalët e kësaj shpalljeje janë kështu. Në gjuhën urdu,
कादिर है वो बारगाह टूटा काम बनावे, बना बनाया तोड़ दे कोई इसका भेद न पावे. Domethënë, i plot fuqishmi është Zoti unë që rregullon punë të prishura, por nëse do mund të shkatroj edhe punë të rregullta. Dhe askush nuk mund të di sekretin e tij. Kur zbriti kjo shpallje, gjithë vëmendje u përqendrua te vargu i parë, se Zoti i plotfuqishëm është ai që rregullon punë të prishura. U kuptua se biznesi i Said Sahibit do të rregullohet shumë shpejt. Ndërsa pjesa tjetër e vargut, se nëse do mund të shkatroj edhe punë të rregullta, askush nuk mund të di sekretin e tij, nuk u morë në konsiderat. Pra, ky varg tregonte se fillimisht biznesi do të rregullohet e pastaj do të prishet prap. Pas një goditje të rënd, biznesi i Said Sahibit brenda 2 apo 3 vjetësh doli në fitim. Pra biznesi i shkëlqeu prap. Por pas pak kohësh, pasoi humbje. Gjendja e tij u përkeqësua aq shumë, saqë disa herë ai s'kishte asgjë për të ngrënë. Një ditë, Mesih premtues selam tregoi për të me shumë dashuri dhe tha: Allahu i lartësuar e ka bekuar me besnikëri dhe devotshmëri Said Abdurrahman Sahibin. Ai kishte dërguar 500 rupi si dhuratë. Duke parë gjendjen e tij të vështirë, dikush i kishte dhënë 3000 rupi, me qëllim që ai të fillonte një biznes të ri, apo të hapte një dyqan enësh. Por ai menjëherë i dërgoi Mesihut te premtues selam 500 rupi dhe shkroi se kisha kohë që nuk kisha mundur të dërgoja asnjë kontribut. Sedra ime nuk duroi që tani kur Zoti më ka dërguar parat, të mos i jepja asgjë për hir të fesë. Pra ishte aq i përkushtuar në shërbimin e fesë. Hazrat Kalifi Dyutër radhiyallahu anhu, duke treguar për dëshirën e tij për të harxhuar para në rrugt të Zotit dhe hidhërimin e tij kur nuk kishte mundësi, thot se kur u përkeqësua gjendja e tij financiare, disa miq e ndihmuan. Nganjëherë ai nuk kishte mundësi as për të shkruar se domethënë ishte i përkeqësuar aq shumë situata e tij dhe gjendja e tij financiare, ai nganjëherë nuk kishte mundësi as për të bler bukën. Një ditë Mesihut te premtues selam i erdhi një mandat pagesë nga një zotëri jo ahmedian. Ai kishte shkruar se Said Abdurrahman Sahibi ishte shoku im, pra shkruan ai zotëri, i cili kishte dërguar parat. Dhe shkruan që Said Abdurrahman Sahibi është shoku im dhe kam respekt të veçantë për të. Unë e konsideroj atë si njëri të drejtë dhe të ndershëm. Një ditë i pash shumë të pikëlluar dhe kur e pyeta arsyeën e këtij hidhërimi, ai më përgjigj se kur kisha para, unë shpesh i dërgoja ato Mesihut te premtues selam. Ndërsa tani, për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike, unë nuk mundem më. Ai shkruan se, pra ky zotëri, se kjo gjë më bëri shumë përshtypje. Unë jam betuar se tani e tutje do t'ju dërgoj 200 apo 300 rupi çdo muaj. Pra në këtë mënyrë ai, edhe pse nuk ishte ahmedian, nuk ishte antar i xhamatit, nuk ishte pranuar Mesihut premtues selam, çdo muaj dërgonte kontribute. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu rafen se një herë erdhi një mandat argëtimi nga Said Sahibi me një vlerë për 300 apo 400 rupish. Mesih premtues selam duke parë atë, tha se Said Sahibi ka qenë në gjendje të vështirë financiare. Si ka dërguar ai këto para? Pas disa ditësh ai mori letrën për Said Sahibit. Ai kishte shkruar se kisha marr pak borxh e pastaj për të shlyer atë mora para nga një miku im. Pra mori borxh përsëri. Kur i mora parat, mendova që në një pjesë të dërgoj edhe juve. Pra kam shlyer një pjesë të borxhit, ndërsa pjesën tjetër po i dërgoj juve. Pra i tillë ishte përkushtimi dhe sinqeriteti i tij.
Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu duke përshkruar kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam, se si me njëherë pas deklaratës së tij se ishte Mesihu i premtuar dhe Imam Mehdiu, dhe duke qenë i tillë ishte edhe i dërguar prej Zotit, shumica e muslimanëve kishin dalë kundër tij. Ata e kundërshtuan edhe pse ai kishte sqaruar se këtë status ai kishte fituar vetëm se ishte shërbëtor i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe jo nga merita e tij. Ne ende përballemi me të njëjtën situatë kur Mesihu premtuar selam u bëri thirrje dhe i starëve të feve të tjera. Atëherë, për shkak të kësaj sfide, të krishterët dhe hindut gjithashtu dolën kundër tij dhe nuk kursyen asnjë përpjekje për të sjellë dëm atij. Ata e paditën në gjykat, ndërsa ai kaloi 3 muaj në rresht në për seanca gjatë të cilave, pra për 3 muaj Mesihu premtuar selam do të merrte pjesë në seanca gjithësore, gjatë të cilave i duhet të qëndronte në këmbë për orë të tëra. Njëherë gjykatësi për shkak të armiqësisë ndaj tij nuk e lejoi as ujë, ndonse ne kemi harruar këto gjëra, por thot Kalifi Dyut se këto ishin sprova të mëdha për antarët e saj kohe. Ata në njërin anë dëgjonin premtimin e Zotit, siç është edhe shpallja që Zoti i ka bërë Mesihut të premtuar selam se mbretërit do të kërkojnë bereqet për veshjeve të tua. Dhe është edhe një shpallje tjetër që ata që të mohuan do të mbeten si popull të vegjël në këtë botë. Pra, ndërsa në anën tjetër shikonin se një gjykatës e thjesht i qeverisë me një rrogë të vogël 500 rupish nuk e lejonte të ule as të pinte ujë. Nga njëherë kishte marrje menç dhe këmbët i mpinte nga lodhje. Njerëz me besim të dobat sigurisht do të dyshonin se vallë a është ky person të cilit Allahu i ka bërë premtime të tilla. Pra, edhe këto ishin sprova për shumë kënd. Nëse disa e kujtonin për pamundësinë, të tjerët nga sedra e besimit donin të vrisnin këta kundërshtar. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu rëfen se ditën kur do të shpallej vendimi një antar i xhamatit ton, të cilin e quanim profesor, kishte një dashuri të veçantë për Mesihun premtuar selam. Dhe ai ishte mjeshtër në lojën e letrave. Thot Kalifi Dyut që ishte njëri i zgjuar dhe mesatarisht fitonte rreth 400 apo 500 rupi nga letrat, pra nga bigjozi. Por sa po pranoi xhamatin, ai hoqi dorën nga loja. Këtu është mësim edhe për ahmedianët. Pra ai lët punë dhe hapi një dyqan të vogël. Dhe ai e donte jashtëzakonisht shumë Mesihun premtuar selam. Prandaj edhe varfërinë e duroi me këmbëngulje dhe qëndrueshmëri. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se ai hapi një dyqan në Lahore. Dhe ai duke u bërë thirrje klientëve të tij, gati zihe me të, domethënë, duke bërë thirrje për xhamatin, duke treguar për xhamatin edhe për Mesihun premtuar selam, ai bisedonte me klientët që i vinin në dyqan dhe ai gati zihe me të. Nëse bashkëbiseduesi thoshte diçka që nuk përputhe me statusin e Mesihut të premtuar selam, ai grinde me të. Njëherë Khwaja Kamaluddin Sahibi i ankua Mesihut të premtuar selam resti, pra se si vepronte, si sillej ai me njerëz të tjerë. Mesihu premtuar selam e këshilloi me dashamirësi se Zoti na ka urdhëruar të sillemi me butësi. Dhe ky është mësimi i Zotit. Mesihu premtuar selam e shpjegonte ndërsa ai skuqje nga zemërimi. Ai nuk ndërhyri për shkak të respektit ndaj Mesihut të premtuar selam,
por kur dëgjoi porosin e Mesihut të premtuar selam deri në fund, i tha se unë nuk mund të pranoj këtë porosi. Nëse dikush nxjerr qoftë edhe një fjalë të vetme kundër prisit tuaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ju bëheni gati për mubahile, pra i bëni thirrje për duel në lutje dhe shkruani libra kundër tij. Ndërsa neve na këshilloni se nëse ata shajnë prisin tan, ne thjesht duhet të përmbahemi. Pra nëse ata të flasin diçka kundër jush, pra kundër Mesihut të premtuar selam, si mund të përmbahemi ne? E ndonë se kjo është mos respektimi ndaj tij, pra ndaj Mesihut të premtuar selam, por tregon edhe dashurinë e tij të madhe ndaj Mesihut të premtuar selam, që nuk donte të dëgjonte asnjë fjalë të pahishme kundër tij. Ditën kur do të jepte vendimi, njerëzit kishin përshtypje se gjykatësi me siguri do të shpallte vendim kundër Mesihut të premtuar selam, duke e dënuar me burgim. Ahmedianët nuk kishin asnjë fije dyshimi se Mesihu premtuar selam do të arrestohej. Pra ata ishin të bindur që ai do të shpallej pa fajshëm. Atë ditë policia kishte marrë masa të veçanta sigurie. Mesihu premtuar selam hyri brenda në gjykatë, ndërsa anëtarët e tjerë e ndaluan këtë profesor, pra këtë që për të cilin është folur edhe përpara, këtë filozof dhe profesor, që të priste për jashtë, me që ishte i gjakë nxehtë. Ai në fakt kishte fshehur një gur të madh mbrapa një peme në oborin e gjykatës, dhe ai tamam si një i marrosur duke qarë me dënes vrapoi drejt pemës. E mori gurin dhe rendi drejt gjykatës. Dhe po të mos ndalonin anëtarët e xhamatit, ai me siguri do të kishte goditur kokën e gjykatësit. Pra, do të kishte goditur kokën e gjykatësit me atë gur. Ndoshta ai ishte i bindur se gjykatësi do të dënonte Mesihun e premtuar selam, prandaj mendoi për të sulmuar atë. Pra, në situata të ndryshme njerëzit kanë edhe reagime të ndryshme. Disa njerëz me besim të dobët largohen nga feja, ndërsa të devotshmëve kjo gjë ushton besimin. Ndërsa njerëz me gjendje të rëndë emocionale, siç ishte edhe rasti i profesorit në fjalë, i cili ishte edhe i ndjeshëm, si dhe i gjakë nxehtë, të tillë njerëzish mendojnë të hakmerrin vetë. Megjithatë, mësimet e Mesihut të premtuar selam janë udhëruese për ne. Ai është kod që duhet i përmbahemi dhe duhet të veprojmë gjithmonë me durim dhe vetëpërmbajtje. Këto situata shfaqen edhe tani, ndonse rezultati përfundimtar është ai që ka njoftuar Allah i plotfuqishëm dhe të durueshmit dhe të vetëpërmbajturit që kërkojnë forcë me anë të lutjes do të jenë të dëshmitar të ndihmës së Zotit. Populli ka krijuar edhe disa perceptime lidhur me ditët e javës. Për shembull, filan ditë është e mbarë, ndërsa filan është ditë tersi. Filan ditë është e mbarë për udhëtim, ndërsa filan ditë sjell taksirat. Disa njerëz më pyesin mua, thot Huzuri, dhe si argument citojnë Mesihun e premtuar selam ose bashortën e tij. Hazret Amajan, pra bashortja e Mesihut të premtuar selam, e kishte ndaluar kalifin e dytë radhiyallahu anhu që të udhëtonte të mërkurave. Dhe Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka shpjeguar vetë se ajo kishte thënë kështu për shkak të një ëndre, dhe ai vetë thotë se ky mos pëlqim nga ana e saj nuk kishte lidhje me ndonjë ditë të caktuar, me ndonjë traditë ose me ndonjë bestutni. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu sqaron edhe çështjen e Mesihut të premtuar selam, pra ato që thuhet lidhur me Mesihun e premtuar selam që kishte konsideruar ndonjë ditë gjoja ditë tersi. Pra Kalifi i dytë radhiyallahu anhu shpjegon se dikush më pyeti se e kam quajtur filan ditë si jo të mbarë, duke i referuar Mesihut të premtuar selam. Se me që ai kishte një shpalje lidhur me ditën e martë, prandaj nuk e parapëlqente këtë ditë.
Kalifi Dut radhiyallahu anhu i përgjigj se unë vetë se kisha shpjeguar një transmetim rreth tij, por nuk kam thënë kurrë se e marta është ditë tërsi. Me që rëfimi në fjalë i referohet mësuesit e Premtuar sallallahu alajhi wasallam, prandaj nëse zëm se ai është i vërtet dhe ai ishte njoftuar se do të ndronte jetë ditën e martë, atëherë kjo çështje ishte specifike për të. Por njerëzit e tjerë e zgjeruan kufirin e kësaj çështjeje dhe e kthyen në ligj dhe filluan të besonin në tersin e së martës. Pra në mbrapsin ose prapsin e kësaj dite. Një gjë që është krijuar për Zotit si mund të konsiderohet si ters? Për sa i përket rrëfimit që i referohet mësuesit e Premtuar sallallahu alajhi wasallam, tersi dhe prapësia ishin vetëm në kuptimin se ai do të ndronte jetë ditën e martë. Ndryshe, derisa Zoti i Madhërisëm vetë i ka bekuar të gjitha ditët e javës dhe ka shfaqur atributet e tij përmes tyre, atëherë si mund të pranojmë ndonjë rrëfim që i kundërvihet saj të vërtetë? Do të themi se mbase personi që ka përcjell këtë histori ka gabuar dhe si e tillë ne mund të pranojmë këtë rrëfim. Ose për shkak të natyrës njerëzore, mundet që Mesihut Premtuar sallallahu alajhi wasallam i druhej asaj dite për shkak të frikës se ngjallte ajo. Megjithatë, ne nuk mund të themi se ajo është ditë tersi. Pra, lidhur me këtë rrëfim, ose ka gabuar përcjellësi ose Mesihut Premtuar sallallahu alajhi wasallam për shkak të natyrës njerëzore, ka menduar për veten. Ndërsa si mesele, pra si problem, të gjitha ditët e javës janë të bekuara. Por muslimanët fatkeqësisht një nga një e quajtën ditët e javës si jo të mbar dhe kështu i zuri prapësia. Nga njëherë njerëzit kalojnë cakun e modestisë. Edhe kalifi i dytë radhiyallahu anhu rrëfen një ngjarje që tregon se si njerëzit të mbajnë qëndrime radikale në ideologjinë e tyre. Ai tregon se në kohën e Mesihut të Premtuar sallallahu alajhi wasallam ishte një person me emrin Hafiz Muhammad Sahib nga Peshawari, pra nga qyteti Peshawar, dhe ishte një antar i pasionuar. Ai ka qenë pjesëtar i ahli hadithit, pra ishte selefi dhe prandaj shpesh kishte qëndrime për fanatiku për disa çështje. Njëherë ai kishte ardhur në Kadian për të marrë pjesë në Xhalsa Salana. Kur kthehej nga Kadiani, ai filloi të bisedonte rreth druajtjes ndaj Zotit. Dikush tha se madhështia e Allahut është e pakufishme, ndërsa ne jemi të poshtër, pra jemi shumë të dobët, të papërfillshëm dhe hiç gjë. As nuk dim se Zoti a do të na pranojë adhurimet, agjërimet, zakatin dhe haxhin ton apo jo. Personi tjetër që ishte ulur pranë tij tha se në të vërtetë Zoti është aq i madhërisëm sa që nga njëherë mendoj se vallë a jam besimtar apo si jam. Hafiz Muhammad Sahibi ishte ulur në një kënd dhe po dëgjonte këtë muhabet, ai me njëherë ndërhyri dhe ju drejtua atij personi i cili kishte thënë se nuk kemi sigurt a jam besimtar apo jo. Dhe e pyeti: "Si mendon ti për veten? A je apo nuk je besimtar?" Ai u përgjigj: "Njësoj se nuk jem plotësisht i bindur se a jem besimtar apo jo." Hafiz Sahibi tha: "Mirë atëherë, tash e tutje unë nuk do të falem pas teje." Të tjerët e mbështetën dhe thanë: "Ai ka të drejtë. Çështja e besimit është mjaft e lartë." Dhe Hafiz Sahibi tha: "Mirë atëherë, që nga sot unë nuk do të falem as pas jush. Si mund të falem pas jush nëse ju nuk e konsideroni veten si besimtar?" Gjithsesi, treni mbriti në Peshawar dhe Hafiz Sahibi që për asaj dite ndërpreu faljen me xhamat.
Kur u pyet se pse ishte largur nga xhamia, pra nga namazi me xhamat, ai u përgjigj pra atij personi që derisa ju vetë nuk e konsideroni as besimtar, si mund të falem mbrapa jush? Kjo që ashtu atësarua pak dhe e mësoi këtë edhe Mesiu premtues selam. Mesiu premtues selam tha se Hafiz sahibi kishte të drejtë kur u tërhoqi vëmendje të tjerëve për gabimin e tyre, se ata vetën as nuk e konsideronin besimtar. Megjithatë, Mesiu premtues selam theksoi se Hafiz sahibi nuk kishte të drejtë të ndërpriste namazin pas tyre, sepse ata nuk kishin mohuar fen. Antarët e xhamatit ton duhet të kenë gjykim pozitiv rreth tyre, për sa përket përpjekjeve. Njeri duhet t'i vazhdojë ato dhe të orvatet të përparojnë në veprat e mira. Megjithatë, të refuzosh se nuk je besimtar është gabim i hapët. Hudhuri thotë që këto ditë në Evropë shfaqet vetëm lakuritësia, nëse Zoti i ka quajtur veshjen si zinet, do të thotë bukuri dhe hieshi, ne shohim në shoqëri se lakuritësia konsiderohet si mod. Para disa ditësh ishte një lajm se disa vajza muslimane që shkonin me bicikleta kishin ndier vap dhe kështu hoqën rrobat e tyre. Pra, jemi në një kohë kur ekspozimi i trupit për muslimanët nuk është më diçka e dënueshme. E dënueshme në kuptim që diçka e papëlqyeshme. Në kohën e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, shkalla e lakuritësisë duhet të jetë 70 apo 80% më e ulët. Megjithatë, ai flet për një piktor të famshëm britanik, i cili kishte shkruar se gratë evropiane kanë prirje për të bërë sa më shumë lakuriqe, për të dalë sa më shumë lakuriqe. Duke qenë piktor, thot ai, unë kam parë më shumë meshkuj dhe femrat lakuriq se çdo kusht tjetër, por si artist mund të them me plot goje se trupi lakuriq nuk krijon bukuri dhe hishi. Madje në disa raste një femër e tillë konsiderohet e shëmtuar. Pra, nëse femrat zbulojnë trupin duke kujtuar se kështu do të vlerësohen dhe lavdrohen, duhet të dinë se disa herë një gjë e tillë krijon neveri dhe jo vlerësim. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë se kjo nuk është mendimi i thjesht, por vjen nga një prej piktorëve më të njohur evropian dhe vlerësimi i tij i logjikshëm ka peshë të madhe. Po kështu edhe meshkujt përdorin veshje të çuditshme dhe dalin në stile të habitshme. Kjo vetëm u aprish dinjitetin dhe shfaq shëmtin. Sot nëse mblidhen 4 persona në emër të lirisë dhe të manifestojnë diçka absurde, shoqëria i jep shumë rëndësi manifestimit të tillë. Kjo është arsyeja pse shoqëria në përgjithësi po zbret poshtë e më poshtë në shkallën e kulturës dhe qytetarisë. Para 70 vjetësh, ai piktor kishte shprehur të vërtetën, ndërsa artisti i sotëm ndoshta nuk do të gjejë guximin për ta shprehur këtë. Jo vetëm artisti, por askush nuk ka guxim të jap vlerësim të ndershëm. Prandaj shoqëria ka marrë rrugën të atpjet. Lakuritësia e ka zvendësuar bukurinë. Duhet ditur se bukuria nuk mund të matet nga lakuritësia apo nga faktor të jashtëm, por ajo ka tjetër kritere. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka folur për dy sahab të Mesihut të premtues selam, të cilët kishin filluar një polemik mes veti. Pra, në kohën e Mesihut të premtues selam, Hazrat Maulvi Nuruddin sahibi radhiyallahu anhu dhe Hazrat Maulvi Abdul Karim sahibi radhiyallahu anhu patën një debat
Dhe Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi ishte i mendimit se nuk është e lehtë matet bukuria dhe jo çdo kush mund të identifikojë mirë bukurinë. Dhe për këtë duhet një mjek që të tregojë se cili është i bukur dhe cili është i shëmtuar. Ose jo i bukur. Por Maulvi Abdul Karim Sahibi ishte i mendimit se kjo nuk është diçka e vështirë. Çdo njeri është i aftë të dallojë bukurinë e të identifikojë këtë. Hazrat Nuruddin Sahibi përkrahte mendimin se sigurisht çdo sy mund të dallojë bukurinë sipas aftësisë së tij, por në këtë njohje i mbeten disa të meta. Vetëm një mjek mund të dallojë se kush me të drejtë, kush me të vërtet është i bukur dhe cili po shtiret si i tillë. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu ta'ala anhu për Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi radhiyallahu ta'ala anhu i tha se sigurisht ai është i bukur në shikimin pra Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu ta'ala anhu e pyeti se a keni ndonjë mashkull të pashëm këtu? Maulvi Abdul Karim Sahibi përmendi emrin e një djaloshi i cili rastësisht gjende në atë moment aty. Dhe Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi i tha se sigurisht ai është i bukur në shikimin tuaj, por fytyra e tij tregon se ka disa të meta në skelet, pra në trupin e tij. Dhe Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi e thiri dhe i tha për të hequr këmishën. Kur djaloshi hoqi këmishën, krahërori i tij kishte një strukturë aq të deformuar saqë Maulvi Abdul Karim Sahibi më njëherë i tha la hawla wala quwwata illa billah. Domethënë shpreh edhe pa kënaqësinë e tij. Edhe tha, unë nuk kisha ditur se ai kishte këtë mangësi në fizik. Unë e kujtoja të pashëm vetëm nga pamja e jashtme. Pra, disa herë shfaqet vetëm bukuria e jashtme, e cila mungon së brendshmi. Nëse Zoti na ka porositur për të veshur që të ruhemi nga disa të këqija, atëherë kjo shërben për të ruajtur bukurinë, por fatkeqësisht njeriu po i largohet edhe asaj, pra kësaj veshje dhe këtij mbulimi. Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu ta'ala anhu ka rrëfyer edhe për një person i cili kishte qëndrim të veçantë lidhur me kohën e mbarimit të syfyrit. Megjithatë, Zoti i udhëzoi në një mënyrë të çuditshme. Pra ai rëfen se në xhamatin ton ishte, tregon Kalifi Dut radhiyallahu ta'ala anhu, se në xhamatin ton ishte një antar të cilin të gjithë e quanin filozof. Tashmë ai ka ndëruar jetë, Allah e mëshiroft dhe e falt. Ai në çdo çështje donte të zbulonte filozofi. Dhe në fakt disa prej tyre qellonin mjaft mirë, pra disa ide. Pra ai quhej filozof sepse në çdo çështje kërkonte arsyetime të panjohura, të pazbuluara. Njëherë doli çështja e agjërimit, pra si bisedë, ai tha se është mashtrim nga ana e dietarëve se po nuk përfundove të së ngrëni syfyrin deri në këtë orar, atëherë nuk ka agjërim. Pra nëse dikush mbetet pa bukë për 12 orë, a prish punë se përfundoi syfyrin para ose pas 5 minutash? Hoxhallarët me njëherë nxjerrin gjykimin se agjërimi është i pavlefshëm. Pra, ai në këtë mënyrë ndezi një debat rreth kësaj çështjeje. Por të nesërmen ai erdhi te Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi, pra ishte koha e Mesihut e premtuar selam dhe Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi mbante vazin e Kuranit dhe besimtarët përfitonin prej kuvendeve të tilla. Ai i erdhi Maulvi Nuruddin Sahibit i hutuar dhe pothuajse i shastisur. Dhe i drejtua Maulvi Sahibit dhe tha, Maulvi Sahib, sonte jam qortuar rënd. Hazrat Maulvi Nuruddin Sahibi pyeti pse, çfarë ka ndodhur? Ai tha,
Natën po debatoja se kjo mesele, se nuk ka agjërim nëse njeriu hasë fyrin pas mbarimit të kohës së imsakut është trillimi i dietarëve. Unë po ngulmoja këtë qëndrim duke argumentuar se robi që rri pa bukë dhe pa ujë për 12 ose për 14 orë nuk i prish punë nëse vonon edhe 5 minuta në syfyr. Pas këtij debati shkova në shtëpi dhe ushtriva. Dhe natën pash një ëndër se po tjerë pambukun duke tërhequr pak nga shtëllunga dhe duke lidhur fillin me shkopin që kisha ngulur në tokë. Pra, i ngula 2 shkopin në tokë dhe lidha fillin me një shkop dhe pastaj fillova ta tjerja pambukun duke ju afruar shkopit tjetër. Sa ju afrova, filli me doli mangët, sa 2 gishta. Unë po mundohesha duke tërhequr, dërsa filli nuk mbrinte deri te shkopi tjetër. Mendova se peri do të prishet duke u rrëzuar në tokë dhe kështu më doli gjumi. Atëherë kuptova se Zoti ma ka shpjeguar problemin me anë të kësaj ëndre, se nëse fill pambuku mund të prishë edhe pse del i mangët sa 2 gishta, atëherë si mund të quhej pranueshëm agjërimi kur i mungojnë 5 minuta? Natyra njerëzore është e tillë që nuk mund të mbjetojë në vetmi. Njeriu është i prirë për të krijuar lidhje të reja. Hazrat Kalifi Diutor Deleton tregon duke shtruar këtë çështje, tregon se një herë në kuvendin e Mesut të premtuar alayhis salam po diskutohej për bukën prej grurit. Meqen atë kohë bukë prej albit ishte më e përhapur, ndërsa bukë gruri ishte shumë i rrallë, ishte një send që gjende me vështirësi. Po të zbulohej se dikush kishte në zotrim miell grurin, grabitçarët ja zhvatnin. Të gjithë u përgjigjen, domethënë kur pyeti Muhamedi të premtuar selam se a ka provuar dikush bukë prej miellit të grurit, atëherë të gjithë u përgjigjen me jo, përveç njërit, i cili tha se bukë grurin është vërtet shumë e shijshme. Të tjerë të pyeten, ku e ke provuar ti? Ai u përgjigj se sigurisht nuk e kishte provuar, por e kishte parë dikë tjetër duke ngrënë bukë, që ishte bërë me miell gruri, dhe ai po kënaqe duke ngrënë atë. Janë disa persona të cilëve u pëlqen mishpule. Qodhi Zafullah Khan Sahibi është shoku im i fëmijërisë dhe atij i pëlqente shumë kofsha pule. Edhe Mesih premtuar selam hante me qef. Kalifi Diutor Deleton tregon se edhe për një mikun e tij, i cili thoshte se njeriu nuk i duhet asgjë tjetër në këtë jetë nëse gjithë jetën ai furnizohet me kofsha pule. Pra nuk ka nevojë për asgjë tjetër. Megjithatë, Kalifi Diutor Deleton thotë se mua personalisht nuk më pëlqen. Dhe arsyeja e kësaj është problemi që kam pasur në dhëmbët e mi. Pra disave u pëlqen disa ushqime të saktuara, ata po t'i gjen ato ushqime, i ndjen veten me fat, por këto ushqime kanë një vlerë shumë të ulët. Dhe pse njeriu i arrin, atij i duhet të sigurojë edhe gjëra të tjera. Mesih premtuar selam shpesh recitonte këtë varg të një poeti sufi se i cili thoshte ose bashkohu me dikë ose dikush të përzgjedh ty. Pra, jeta materiale e kësaj bote është e tillë. Edhe Kalifi Diutor Deleton tregon se kjo është esenca e thënies së Kuranit, se njeriu është krijuar prej balltës. Dhe ai e përshtat veten, pra kjo dukuri, domethënë ai e përshtat veten sipas kohës, sipas periudhës, sipas vendit. Dhe kjo dukuri është mbrojtur në natyrën njerëzore, që ai ose ti përkushtohet dikujt apo dëshiron të bëjë dikë për veten. Për shembull, fëmia pa arritur moshën e rritur, ngazullohet vetëm nga ideja se do t'i kushtohet dikujt, pra do të lidhet me dikë, do të martohet me dikë. Vajzat e reja duke luajtur me shoqet e tyre organizojnë dasmat e kukullave,
ose duke imituar nënat e tyre mbajnë ato kukulla gjithë ditën në krah. Ato i përkthelin, i ushqejnë dhe i mbajnë në prehër, sepse duan t'i përkushtohen dikujt. Derisa nuk martohen, edhe dhimbt janë lidhur veçanërisht me nënat e tyre, por kur martohen, nuk ndahen për asnjë çast nga gratë e tyre. Allahu duke përshkruar këtë tipar të natyrës njerëzore thot: "Khalaqal insana min 'alaq." Domethënë, ai e krijoi njeriu pre një droçke gjaku. Është në natyrën e tij të jetë i shoqëruar me dikë, por ndryshe ai nuk gjen qetësi. Mënyra më e mirë për të realizuar këtë lidhje, e cila i siguron njeriu jo vetëm mbartësi në këtë botë, por edhe shpëtim në botën tjetër, është që t'i përkushtohet Allahut dhe të orvatet në këtë drejtim. Duke dhënë shembull për një dashuri të tillë, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu thotë se ndonse ky shembull i përket një personi me probleme mendore, i cili tashmë ka ndruar jetë dhe ka qenë edhe mësuesi im, por ky rast e shpjegon mjaft mirë çështjen e dashurisë. Pra, një mësuesi im, i cili më ka dhënë mësim në shkollë, ndërsa më vonë kishte deklaruar gjoja ishte profet, ai quhej Molvi Yar Muhammad Sahib. Ai kishte një dashuri të pashembull për mësuesin e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam dhe ndoshta ishte arsyeja e gjendjes së tij moderne. Pra, kjo dashuri. Ndoshta kishte pasur që rregullim mendor edhe më parë, por ne kemi parë, thot Kalifi Dyut, ne e kemi parë se ai donte mësuesin e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam. Jashtëzakonisht shumë. Dhe kjo dashuri pastaj u shndrua në çmenduri dhe ai filloi të lidhte çdo profeci të mësuesit e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam me vetveten. Ky rregullim mendor pastaj u përshkallëzua derisa nga dëshira për të qenë afër mësuesit e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam, ai kjo dëshirë për të qenë sa më afër mësuesit e Premtullahit alaihi wasallam e nxiste e shtynte për të bërë disa veprime të papëlqyeshme dhe të gabuara. Për shembull, ai donte të prekte mësuesin e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ai ishte në falje. Prandaj mësuesi i Premtullahit sallallahu alaihi wasallam kishte caktuar disa persona që kujdeseshin që ai të mos fale pas tij. Mësuesi i Premtullahit sallallahu alaihi wasallam kishte zakon që duke folur apo duke lexuar ai afronte dorën te kofshët, sikur dikush e plas lehtë e përkthel. Kur mësuesi i Premtullahit sallallahu alaihi wasallam bënte këtë veprim, këtë sjellje gjatë të folurit, Molvi Yar Muhammad Sahibi në impulsin e dashurisë broftja nga vendi dhe shkonte afër tij. Nëse dikush e pyeste Molvi Sahib, pse bët këtë? Pse vepruat në këtë mënyrë? Pse u afruat mësuesit e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam? Ai i përgjigje duke thënë se mësuesi i Premtullahit sallallahu alaihi wasallam më kishte thyrur me shenje. Pra, sa herë që i bëj vretje për sjelljen e tij, ai arsyetonte të gjestet e mësuesit e Premtullahit sallallahu alaihi wasallam. Pra, përligjte sjelljen e tij duke thënë që mësuesi i Premtullahit sallallahu alaihi wasallam i kishte bërë me shenje që t'i afrohej. Ishte kjo gjendje dashurie dhe besnikërie, se lëvizja e dorës së të dashurit në mënyrë të pavetëdijshme kuptuar si një shenjë thirrjeje. Pra, kjo është gjendja e një personi që vepronte në gjendje të parregullt mendore, ndërsa ne edhe pse pohojmë se e duam Zotin, por pavarësisht nga fjalët e tij të qarta, e janë një përfalje dhe e janë një përfitore, ne përtojmë në namaze dhe tregojmë të pakujdesshëm edhe në faljen e xumës. Kështu që çdo musliman ahmedian duhet të kushtojë vëmendje kësaj çështjeje dhe duke përgjigjur thirrjes së Zotit, t'i afrohet atij sikur vepronte ky person i marrosur. Duhet të bëjmë përpjekje për të gjalluruar xhamit tona me praninë tonë. Këtu janë ditë pushimi, andaj fëmijët kanë pushim në shkollë, andaj prindërit sillen ata në xhami, por dalë nga dalë frekuentimi në namaz dobësohet. Prandaj po ju rikujtoj për këtë. Allah ju ruajt adhurimet tona, na mundsofti përmbushim ashtu siç duhet. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله